un sin që pjesë marse të drejtësisë, po në institucionet e metodave që kësë e përdua kraj. 125 tanku tuar, të cilat kanë më shumë të punohet se është që si edhe të punohet edhe në them punën private. Shumë perceptime të tila do të ndërgëntus në teren, gjithashtu ka të qenë të përshirë në kontrolën kualitetet edhe për të rezultatët kanë qenë këtu. Analizu këto dona nga pikpamja urbane rurale, kemi analizu këto dona. Them se rezultatët të tregojnë se që mund të jetë nështë një diskutim në institucionet e sigurisë, se sa personat më të më shumë. Plus minus, po jo diçka një ndryshim shumë. Edhe kështu, dhe më një vetëm aspektin e vjerive që ndodhe në trona. Besimi ndaj institucionet të sigurisë vazhdojnë edhe këtë vit të jetë më i lartë. Në fakt, ajo që është vërejt krasuar me vitin para prakë, do të vitin 2016, është se këtë vit ka pas rritje të besueshmërisë ndaj FSK-s, në radhë por edhe ndaj policisë. Ndaj FSK-s rritja brenda këtyre 12 muajve ka qenë më tepër se 10%, ndërkohë që ndaj policisë të Kosovës ka qenë rreth 5% rritje. Pra fatkeqësisht besueshmëria edhe besueshmëria ndaj agjencionit për inteligjencë ka pas një rritje, megjithatë rritja e ndaj këtij institucioni ka qenë e vogël dhe për shkak se edhe më parë ka qenë besueshmëria e ulët, atëherë mund të thuhet se ky institucion edhe më tutje vazhdon të jetë në mos të modhe ju edhe aq i besueshëm ndaj qytetarëve të Kosovës. Besueshmëria ndaj institucionit ndërkombëtare do thotë prapë kemi edhe një institucion të sigurisë i cili del të jetë ndërmat besuar, në fakt por edhe më tutje mbetet institucioni i dytë më i besuar në Kosovë, ndërkohë që Euleksi prapësisht gjendet në mes të besueshmërisë ndaj institucioneve qeveritare dhe gjyqësore, do thotë në atë sferë të ulët besueshmërisë. Është interesant për mene që fori vazhdon të besohet sërisht më tepër nga komuniteti shqiptar se sa sërb. Ngjashëm është edhe situata për sa i përket besueshmërisë ndaj Ulekse, ku pa më parasysh se besueshmëria është e ulët tek edhe te komuniteti shqiptar, edhe te komuniteti sërb është dukshëm më e ulët.